Policia e Shkodrës u rikthye zonave periferike për azgjësimin e bimve narkotike. Vetëm para ditën e sejentes janë zbuluar 36 parcela të mbjella me cannabis sativa në 5 fshatra. Policia ka korrur dhe më pas ka djegur rreth 4500 rrënjë cannabis sativa. Ndërsa vijon aksionin për kërkimin e zonave të tjera të kultivimit të lëndëve narkotike në veri të vendit, policia është vënë në ndjeki edhe të personave që e kultivojnë atë. Një 61 vjeçar është arrestuar pasi në tokën që kishte marrë me qira kishte mbjell cannabis. Edhe pronari i tokës është shpallur në kërkim, ndërsa për herë të parë është arrestuar kryeplaku i fshatit, i cili akuzohet për mosbashkëpunim me policinë. Ndërsa në jug të vendit, në Lazarat, numri i arrestuarve si narkotrafikant ka arritur në 40. I shpallur në kërkim që më 21 qershor, 53 vjeçari Avdul Bocia, banor i fshatit, është arrestuar për veprën penale vrasjet e punonjësve të policisë të mbetur në tentativë, prodhim të lëndëve narkotike dhe armbajtje pa leje.